Janë zhvilluar këtë mërkur finalit e aktiviteteve gjatë vitit mësimor 2021-2022 nga Qendra Kulturore Fëmijëve Kujtim Alia. Inspektori QKF Kujtim Alia në Shkodër Agim Troshani tha se nga këto aktivitete dalin element cilësor ku trajnohet e mosha për zgjedhjen sportist për ekipet e ardhshme. Sot është dita finale ku ne zhvillojmë përmbylljen e gjithë aktiviteteve që kena zhvilluar gjatë vitit mësimor 2021-2022. Këtu morën pjesë shkollat publike dhe publike të qytetit Shkodrës dhe zhvillu me kampionate në atletik, në volejbol, basketbol, futbol, patina, sha dhe ping-pong. Dhe sot është dita kuriozimit ku ndohen edhe trofejt. Kemi lënë për zhvilluar sot dy finalet volejbolit djemë dhe vajza dhe emocionet e shkollave janë të mëlaja. Pjesë marrja ka kënë e kënaqme, në këtë rast në falenderojmë mësuesit e edukimit fizik, drejtorit e shkollave, bashkinë Shkodër, drejtorinë arsimore, të cilat kanë kontribu për zhvillimin e këtyre aktiviteteve. Nga këto aktivitete dalin element cilësor, ku trajnerët e moshave të ndryshme seleksionojnë sportista për ekipet e ardhshme. Aktivitetet u organizuan në bashkëpunim me Zyrën Vendore të Arsimit Shkodër dhe Bashkinë Shkodër.